Jam Jani Thomaj, kam lindur në vitin 1935 dhe që nga viti 1960 e deri më sot, jam përkushtuar studimeve gjuhësore në fushat të tilla si leksikologjia, frazologjia, semantika leksikore, leksikografia, kultura e gjuhës e tjera. I nderuar profesor Jani Thomaj, mirë se vini në emisionin autor. Një karierë jashtëzakonisht e gjatë, gati 6 dekada punë e palodhshme dhe ekspedita pa fund në gjithë trevat. Çfarë kontributi ka realisht leksikografia në shkencat shqiptare? Që në fillimin e punës së Institutit të Gjuhësisë dhe të Letërsisë sot, por atëre ka qenë Instituti i Historisë dhe i Gjuhësisë. Me 1955, kur ishte kristalizuar si institut, u ngrit kartoteka e leksikut të Shqipes që quhej, edhe puna e parë që u bë ishte pasurimi i kartotekës së leksikut të Shqipes. Dhe u bë me dy burime, nga dy burime. Burimi i parë ka qenë vjelja e fjalëve, e kuptimeve dhe e shprehjeve me interes, nga letërsia artistike, nga shtypi dhe nga çfarë do gjë e botuar. Dhe rruga e dytë kanë qenë ekspeditat leksikologjike që organizuan në Shqipëri, në Kosovë, Maqedoni edhe tek arbreshte Italisë. Të dyja këto burime kanë vazhduar deri në vitet 90, duke e pasuruar kartotekën, edhe sot kartoteka ka mbi 5 milion skeda, është digitalizuar, kjo është me rëndësi, dhe ka qenë baza objektive për hartimin e çdo fjalori dhe për studime të ndryshme në fushën e gjuhës shqipe. Ndërto mund të përmend edhe studimet etimologjike të profesor Çabejt. Profesor Çabej e konsultonte vazhdimisht, këshilloi vazhdimisht me kartotekën e leksikut të shqipes dhe gjente aty materiale për punën e vet, për historinë e fjalëve, për etimologjinë e tyre. Për fat të keq, kjo punë tashti është ndërprerë, nuk bën më ekspedita. A mund të konsiderohet pjesa e arbëreshve, zona e Kalabrisë dhe pjesët e tjera të Italisë jugore, një lloj laboratori për gjuhësinë tonë? Arbërishtja po e quaj, e folmja e arbëreshve, është një e folme që bën pjesë në Shqipen, siç ka edhe të folmet e tjera në gjuhën shqipe. Dihet që Shqipja ka dy dialekte, po dialektet kanë folmet e tyre. Folme arbëreshe bën pjesë në të folmet jugore, në dialektin jugor. Kështu që ajo është aq e dobishme, aq e vlefshme, aq burimore, veçanërisht sepse ka ruetur dhe historikisht gjurmë të skaluarës, sa që janë dhe dialektet e tjera, si që është edhe qamërishe, po themi, apo dhe të folmet e tjera të Shqipes. Botimet arbëreshe gjithashtu janë në këtë të folme, shumica e botimeve janë në këtë të folme dhe rrjedhimisht edhe ato e kanë ruetur këtë pasuri gjuhësore në shekuj. Çfarë vendi zë realisht leksikografia në historinë e albanologjisë? Gjuhësia shqiptare fillon me një vepër leksikografike. Edhe është fjalori Frank Bardhit, fjalori latini shqip, diksionarium latino-epirotikum me 1635, në më thënë shekullin 17. Dhe mund të themi se është fillim i hershëm i krahasimit edhe me gjuhë të tjera, të rajonit ose edhe me gjerë. Ka diçka interesante për sa i përket veprës së Buzukut. Juve jeni marrë gjithashtu me të. Mënyra se si e shkruar frazeologizmat, leksiku i ti, tregon që Shqipja ka qenë e kultivuar edhe më përpara, po kjo është hipotetike. Ju vetë mendoni që ka shkrime shqiptare dhe më përpara kohës së Buzukut? Për këtë është shprehur i madhi Çabej. Ai ka hedhur tezën që rregullësia e gjuhës së Buzukut, nga pikpamja, jo vetëm leksikore, por nga pikpamja sintaksore dhe gramatikore, tregon që duhet të ketë pasur një traditë shkrimore edhe më përpara. Formula e pagëzimit atë lori i fond harfit, ato janë gjëra shumë të vogla, ato nuk mund të jenë si të dokumenta burimor të përmasave që kërkojnë studimi një juhe, një shkence. Kështu që mbetet po kjo tezë që ka thënë Çabej lidhur me këtë
Pa problem. Profesor, shkëputemi pak në kohë dhe vim në Kongresin e Drejtshkrimit, një nga aktet më madhore të historisë moderne shqiptare. Realisht me çfarë problemesh është përballur ky kongres dhe realisht çfarë zgjidhi për gjuhën tonë? Kongresi i Drejtshkrimit mund të vihet në një paralele me Kongresin e Manastirit. Kongresi i Manastirit përcaktoi alfabetin e gjuhës shqipe. Domethënë e orientoi gjuhën shqipe drejt gjuhëve perëndimore në shkrim. Veç kësaj, ai bashkoi të gjitha forcat kombëtare nga të gjitha krahinat, respektoi madje edhe fen e pjesëmarrësve të delegatëve. Domethënë ishte një kongres bashkimi. I tillë ka qenë dhe Kongresi i Drejtshkrimit në 72-shin. Ka qenë një kongres i bashkimit kombëtar për standardet e gjuhës letrare, siç quhej atë gjuhë letrare. Ky kongres zgjidhi përfundimisht ose mund të themi e sankcionoi përfundimisht një standard të shqipes për të gjithë. Ky standard pothuajse ishte propozuar historikisht, sepse në këtë standard tek ne ishte filluar të shkruhej. Domethënë në të gjitha format, në dokumentacionin shkollor, në dokumentacionin shtetëror, në veprimtaritë të tjera, të shtypit e tjera, kështu në media e tjera, ai ishte propozuar. Kongresi i Drejtshkrimit, si thua se vulosi e sankcionoi këtë standard. Ta supozojmë gjuhën shqipe si një rreth dhe në mes ta presim me një vis dhe themi sipër është keknishtë, dialekti veriut, kekrishtë dhe poshtë dialekti jugut. Shqipja nuk është dialekti jugut plus dialekt në veriut. Shqipja është, sepse dialektet vet janë me sistem të organizuar, pra ata vet janë rrath, si thua, gjuhësor. Dhe shqipja është ky standard në mënyrë të veçantë, standardi gjuhësor po flas, është një mbivendosje, një përputhje e dy rrathëve njëri mbi tjetrin në mënyrë pothuajse 90% dhe pjesa tjetër mbetet si thua dallimet dialektore. Kurse në leksik nuk shtrohet problemi se është e veriut ose e jugut. Nëse fjala është shqipe, vlen, sjell pasurim në standard, ajo merret pavarësisht nga vjen. Asimilohet. Pavarësisht nga vjen. Në mënyrë matematike, kjo mund të shprehet me ato formulat që në qovë se standardi në fonetike e gramatike është ose, sepse s'mund pranoj variante, në rrallë mund të ketë variante, në leksik është edhe, sepse sinonimia në leksik është e kërkuar, është mjet i kërkuar. Profesor, më lejoni të lehtësoj diçka për publiku, që janë atributet tue. Fusha kryesore veprimtarisë suaj shkencore janë përveç leksikologjisë është dhe semasiologjia, frazeologjia, fjalëformimi, kultura e gjuhës, dialektologjia dhe e përmendëm leksikologjinë. Çfarë është realisht fjala për një gjuhë? Në një teori të përgjithshme të gjuhësisë thonë që fjala është vetë gjuha. Po të marrësh një fjalor për shembull, fjalorin e 80-s ose fjalorin e 2006-s, fjalorin e gjuhës shqipe. Ai fjalor ka fjalët, listën e fjalëve, pastaj ka disa trajta gramatikore të fjalëve, domethënë tek emrat ka trajtën e shquar, numrin shumës, tek foljet ka pjesoren, të kryen e thjesht, e tjera, do më thënë, jep elemente gramatikore, pastaj ka shënime të karakterit stilistik, nëse, ose të përdorimi, nëse është krajnore, është vjetruar, pra si të thuash, fjala këtu është vetë gjuha, fjallore është vetë gjuha. Profesor, referimet tuaja dhe kumtesat janë në shumë vëndet botës, përveç diasporës tonë dhe të themi në vënd. Realisht, çfarë kontributi ka Shqipja në gjuhësi? Shqipja jashtë mund të shikohet në dy kënd vështrime. Spari mund të shikohet si gjuhë që studiohet, dhe për tila ka qendra studimi, që nga Sankt Peterburgu, në Gjermani, në Francë, në Itali, ka qendra albanologjike që studiojnë. Po mund të shikohet edhe si gjuhë krahasuese. Do më thonë, ka studius, po themi Gjerman, të cilët studiojnë gjuhët evropiane, dhe Shqipja vjen si një gjuhë që krahasohet, do më thënë elementet e Shqipës, fjalët e Shqipës, apo dukurit e tjera krahasohen me gjuhët e tjera. Të dyja këto drejtime sot janë të zhvilluara edhe funksionojnë normalisht. Ju shqetëson fakti, profesor, që
katedrat shqipe në Moskë, në Gjermani, në Beograd, në Itali që janë në 2-3 qytete në Moskapoj, po fillojnë të rreshtin dhe nuk kanë një lloj mbështetje nga subjektet tona, nga institucionet tona për të mbijetuar. Në Gjermani ne kemi studius ton, se është Bardyr de Mira e të tjera tjetë. Por, këto katedra në përgjithsi janë konceptuar që në fillim si katedra të albanologëve të huaj. Në Rusi, për shembull, janë albanologë rusë që kanë që nga Desnitskaja, Zhugraja, edhe të tjerë që janë sot, se këto kanë vdekur, edhe të tjerë që janë sot, janë rusë që studiojnë Shqipen. Janë albanologë të huaj. Pra, kjo varet nga mbështetja në radhë par e atyre vendeve, kurse për ne detyra dojë mos është shumë e rëndësishme që të bashkëpunojmë me këto katedra ose qendra studimi, të zhvillojmë veprimtarit për bashkëta, të këmbejmë lektor, kumtesa, studime, literatur e tjera. Kjo bëhet. Profesor, ka një kureshte në publik që dokumentat shumëta shqiptare, sidomos historike, fshihen ende në arkivat ndërkombëtare. A ka realisht referime ose të paktën hipoteza që edhe dokumenta gjuhësor mund të ketë akoma në arkivat të huaj? Unë këto arkivat nuk, sidomos të Vatikanit nuk kam qenë, nuk e di, ndoshta në Vatikan mund të ketë. Ka një lloj literature, përveç literaturës së mirëfillt shqipe, po ka dhe një literaturë tjetër ku vepra që shkruhen, për shembull, siç ka qenë ajo Voyage en Grèce, për shembull, atje përmendet edhe trajtohen edhe problemet e shqipes, domethënë, brenda veprave të tjera ka edhe elemente, ka edhe pjesë për shqipen. Këto nuk i njohim mirë, ç'është e vërteta, por kjo kërkon punë, kërkon kërkime arkivore. Profesor, të hidhemi pak në familjen tuaj. Dhe mjetisin ku jeni rritur. A mund të tregoni diçka? Unë kam lindur në një fshat në Seman të Fierit. Atje në Fier kam përfunduar shkollën fillore me 5 klasa, ashtu ka qenë atko. Sistemi. Pastaj shkollën unike në fshat me 3 klasë. Pastaj shkova në Kurudh, një kushuri imi, pa djenin time, më nëzori të drejtën e studimit për shkollën e mesme në Shkodër. Dhe 4 vjetë i kreva në pedagogjike në Shkodër. Kam pasur profesor shumë të mirë. I kujtone? Në Kastrati, për shembull, Arsinoj Bino, Gjuvi Bino, kam pasu shumë profesor t'il. Gjerë edhe piktorin Rota e kam pasu profesor. Mendoni që gjithë këto kanë ndikuar pasaj në karierë? Po, natyrisht. Veç që kanë qenë profesionist të shkëlqyer, kanë qenë edhe njerës me shumë kulturë, edhe ne ata e kishim si model. Pastaj vazhdova universitetin këtu, në Fakultetin e Historisë dhe Filologjisë, në institutin 4 vjeçar pedagogjik, 57-ën u themelua universitetin, ne kaluam në universitet, domthonë instituti kaluam në universitet. 58-ën e mbaruam, ne kemi qenë diplomantët e parë me diplomë universiteti. Kemi qenë ja 30 veta gjithë në profilin gjuhëletërsi, po thuajse gjysma e tyre u futën në sfera të tilla, për shembull në letërsi Ismail Kadareja, Adhori Qiriazi, Dionis Vubani, gazetari, në gjuhësi Menella Totoni, Mehmet Çeliku, Fatmira Galliu, domethënë pati edhe të tjerë kështu, pati po edhe ata të tjerët gjithashtu shkëlqyen në arsim kudo që vajtën. Profesor, ku dallohesh ky brezi, të themi klasik i gjuhëtarëve tanë që kanë ngelur si model për shkencën tonë? Kemi qenë student të një brezi gjuhëtarë, shqiptar, të shkëlqyer të kohës. Nga më të mirët që kanë qenë atë kohë, janë sot edhe do të mbeten edhe për të ardhmen. Kemi pasur me Qerim Qabejn, Marit Domin, Shaban Demiraj, Andrej Krikosallari, Dimitri Shuteriqi, Alex Buda, edhe shumë të tjerë kështu që kemi marrë si thuash ajkën e shkencës aq sa jepej për studentët. Por mund të them që programet kanë qenë shumë ngarkuara, nuk janë si programet sot. Çfarë dallimesh kanë programet e kaluara me programet? Kishin shumë ngarkesë. Për shembull, ne kemi eksperimentuar si thua që nga viti i parë deri në vitin e 4 të universitetit, si thua është bërë një farë eksperimenti sepse e filluam si
gju histori, dhe më thëmë përnim dhe shumë histori, dhe kemi bërë histori që nga Kina e temelimi Moskës e tjeras. Pastaj u profilizuam për gju letërsi, dhe përfundimisht për gjusi. Unë kam marruar për profilin e gjusis. Për një monografi, e folmi e katullin Sema, pas i embrojta, u embrova në institut, pastaj me njëherë profesor Majerdomi, që vazhdojnë të më thikte, më tërgoj me ekspedit prap në fshat, edhe ajo monografi u botua, u plëtsua dhe u botua, 100 faqe. I detyroni shumë profesor Majerdomit për rrjedhën që mori jeta juaj? Të gjithë ta profesor kanë qenë shumë të gatshëm, të hapur, inkurajush, nxitës për të punuar. Por secili ka pasur atë mënyrën e vetë të ndihmës. Për shembull, profesor Çabej nuk t'i jepte shpjegimin, kur shkoje ta pyesje për diçka, nuk të shpjegonte po kjo është kështu. Po thoshte shko te Petaskoku, e ka ai, të çonte te burimi. Profesor Kostallari kishte aftësinë të hapte ide. Thoshte që mirë, mirë ke këtë, po shikoj edhe këtë problemin tjetër. Profesor Majerdomi kishte një cilësi që edhe dejte presqja vinte dorë vetë. Do më thënë, se cili ka pasur atë rrosë. Por veç kësaj ndime ne kemi përfituar shumë nga bashkëpunimi, nga bashkëtesa shkencore me ata, sepse ishim në këshillin shkencor, ishim në redaksinë e revistës dhe aty bëshin diskutime, punimet tona, qoftë këshillin shkencor, qoftë në redaksi. Debatet e asaj kohë shkencore, ku dallojnë me debatet e sotme? Nuk e kam menduar këtë në një kaq gjatë, po mund të them që jam shumë i lumtur që jam rritur në atë mjedis shkencor dhe në atë atmosferë shkencore të asaj kohe. Me ata profesor që përmenda, edhe të tjerë dhe profesor të tjerë. Kemi përfituar dhe nga njëri tjetri, pa dushim. Kështu. Por ishte vërtet një atmosferë ndihme e pa interes, e pa anshme. Nga të gjithë. Profesor, shkolla jonë e gjusis është shkollë gjermanike apo e vëndeve tjera? Ne mund të flasim për një shkollë shqiptare lidhur me studimin e gjuhës shqipe, sepse ne kemi mënyra tona të studimit, kemi burimin ton, kemi lëndën ton, kemi metodat tona të studimit, format tona të botimit e tjera. Por nga pikpamja e gjuhësisë përgjithshme, gjuhësia shqiptare ka marrë edhe nga shkolla gjermane, edhe nga shkolla ruse, sidomos vitet 60, shkolla ruse ka ndikuar mjaft në gjuhësinë shqiptare. Veç mos harrojmë që shkolla ruse vetë ishte një shkollë e ndërtuar nga shkolla perëndimore. Keni qenë shumë kritik për frazeologjizmat në fjalorët dygjuhësh, edhe në ato një gjuhësh. Çfarë problematikash kishin këto realisht? E vërteta është që unë kam filluar punën e parë shkencore, përveç monografisë për të folmin e katunit Sema, në konferencën e parë albanologjike kam bërë një kumtes për frazologjinë. Si thua, unë e kam filluar me frazologjinë punën time të mirëfillë shkencore në këtë fushë. Edhe vazhdova këtë, edhe mbrojta pas një aspiranture me provimet e veta e me ato, mbrojta tezën për çështjet frazologjisë në gjuhën shqipe, një libër që është botuar edhe u botuar në vitin 1981. Kështu që frazologjinë e ka pasur për zemër, si thua. Pse? Sepse frazologjia ka të tillë pasuri kuptimore e veçanërisht stilistike, ligjërimore, që nuk i gjen tek fjalët. Nuk mund të them që ai koncept që kam unë për frazologjinë është koncepti absolut. Secili ka konceptet e veta dhe vërtet në gjuhësi ka disa koncepte për frazologjinë. Për shembull, në shkollën ruse ka koncept që edhe një fjalë, kur themin e gjepur ata zem, është frazologji, thot, sepse ka figurshmëri. Unë nuk e kam atë koncept, unë e kam konceptin që frazologjia do e mos duhet të jetë tok fjalë, duhet të ketë më shumë se 2 fjalë. Kështu që debatet kanë qenë lidhur në radhë parë me këtë koncept. Në dikush i mbajt konceptit të gjerë, dikush i mbajt konceptit gjusor. Unë mere vetë me frazologjin gjusore, me atë kategori që e përmenda. Dy nga veprat tuaja basike janë fjalori frazologjik balkanik dhe i shqipes. Realisht çfarë paraqiten këto për publikun tonë? Fjalori frazologjik balkanik është një projekt i mbështetur ndërkombëtarisht nga një qendër studimore e Pragës, edhe
un kam qenë si tuash drejtuesi i kësaj pune, por ai fjalor është bërë nga unë, nga profesor Gjevatloshi, nga një studiuse bulgare, albanologe, bulgare rusana Hristova, Ana Milonashi, Kosta Qiriazati, edhe ishte si tuash ndarja e gjuhve për të gjetur korespondentet përgjegjësit e gjuhve, e këtyre gjuhve balkanike, për t'ju përgjigjur, është në 5 gjush, Shqip dhe 4 gjuhë të tjera. Jemi një grup i tërë aty, koncepti teorik mbetet pa i, por mund të them se ky është i vetmi fjalor shumë gjush frazologjik, jo vetëm Ballkan. Profesor, si keni pas bashkëpunimet me gjuhëtarët e Ballkanit gjatë kohës, të themi, para viteve 90? Ka pasur shkëmbime? Ka një organizatë ballkanike kështu studimeve të jugës të Evropës juglindore, edhe organizohen kongrese për këtë. Kështu që në këto kongrese ne takohemi, bashkëpunojmë e tjera. Por kemi edhe bashkëpunime individuale kështu. Kam korespondencë edhe me San Petersburgun, me Gjermaninë, me Italinë, domethënë kemi lidhje të tilla kështu. Përveç takimeve në kongrese, edhe konferencat përbashkëta. Realisht, çfarë paraqit një nga botimet tuaja përsëri shumë interesant për ardhja semantike e gjuhës shqipe? Kjo ka qenë teza e doktoratës e imja, që përfundoi pastaj dhe u doli si monografi dhe u botua edhe si libër. E keni përpunuar më vonë? Po, po e kam ripunuar dhe e kam botuar në variantin e fundit. Unë zgjodha këtë temë sepse në gjuhë shqipe, në gjuhësi shqiptare, nuk kishte studime të karakterit semantik në një monografi të plot. Studime, kuptime fjalës të veçanta ka plot, por një studim përmbledhës, teorik, përgjithësues për anën kuptimore të leksikut të shqipes kishte munguar. Për mua ajo është një nga veprat e shpirtit, e zemrës edhe mundimit tim. Kanë përplasje këto me etimologjinë, profesor, si disiplinë? Jo, nuk ka problem me etimologjinë, s'ka lidhje me etimologjinë. Fjalori i 1910 për foljen B ka 44 kuptime. Këto kuptime si kanë dalë? Sepse që të bësh një fjalor, nuk mjafton të dish vetëm kuptim, po duhet t'i renditish si pas lidhës së tyre, si pas prejardhjes e tjera. Pastaj këtu studion edhe motivet. Si ka ndodhur për shembull, ka ndodhur që të quhet edhe diçka tjetër me atë fjalë për shkak se ka formën të njëjtë, ka ngjyrën të njëjtë, ka funksionin të njëjtë e tjera e tjera. Domethënë shikohet edhe motivi i zhvillimit kuptimor. Profesor, publiku gjithmonë ka qenë interesuar shumë për gjuhën e shkrimtarëve tanë. Një nga gjërat më interesante e kene, për shembull, ka qenë dialektalizmat që përdor Indiri Jakov Zoza. Nga ana tjetër, gjuha që ka përdorur Zoti Kadare dhe Indiri Dritëroa Golli. Ju vetë, çfarë diferencash keni bërë, ose çfarë ju ka rezultuar nga shqyrtimi veprës nga ana gjuhësore i shkrimtarëve tanë të njohur? Për këto ka edhe studime. Gjuhëtarja e Institutit Albanologjik të Prishtinës, Shefki Islamaj, ka dy studime monografike, shumë të gjera, Gjuha e Jakov Zozet edhe Gjuha dhe stili i Gjergj Fishtës. Janë botuar, kjo e Fishtës është në dy vëllime. Nga pikpamja e pasurisë leksikore dhe sidomos frazologjike, Jakov Zoza shquhet në mënyrë shumë të ndjeshme, të dukshme. Po ashtu dhe Fishta, po ashtu dhe Dritëroa Golli. Dritëroa Golli ka një gjuhë të ligjërimit popullor. Do më thënë janë autor që shkruajnë paka shumë afër ligjërimit popullor. Ismail Kadareja ka një tjetër vlerë të veçanë, përveç vlerave tjera, ka leksik të pasur e kujdun. Po ka një sintaks të standardit shumë të mirë edhe shumë të larmishëm. Veç asaj ka edhe ato krijimet e tij. Po, Ismaili ka krijime shumë të mira. Domethënë dallohet shumë nga sintaksa dhe nga krijimtaria. Po nga poetët, profesor, kush ju ka bërë më përshtypje për përdorimin dhe mënyrën e përdorimit? Nga poetit doli përmenda Fishtën, për shembull, se Fishta në poezi. Ju kuptoj. Në poezi ka shkruar Fishta. E kisha për të thënë, gjuhë të pasur ka, për shembull, Dimitri Shutrihiqi ka një gjuhë të pasur, edhe ai në prozë
më shumë, po nga poetët Dritora Golli po ashtu, Ismail Kadareja po ashtu, Gjevarisht Pahiu po ashtu. Dhe më thënë janë poet me një pasuri gjusore të madhe. Sot flitet shumë për respektimin e standardit, po prishet standardi, etjera, etjera. Ky është një problem vërtet shqetësues. Ne vojmë shumë në mënyrë të veçantë në letërsi artistike, në publicistik, në mediat në përgjithësi, por veçarisht në ato që quajnë diskurse politike, do më thënë, në fjalimet, në diskutimet dhe fjalimet e pushtetarve të politikanëve në parlament, në kudo që janë, një varfëri e madhe gjusore. Më shumë se gabime dreshkrimore, për mua peshon rënd, keq, varfëria gjusore. Ka prej tyre që kanë një pasuri gjusore të madhe, po ka prej tyre që mund të themi me 500 fjalë operojnë. Të shikosh edhe artikujt e gazetave. Nuk ka frazlogji, nuk ka fjalë me kuptime të figurshme. Fjalori i 2006-s, diku në një televizion i bëri një kritik, tha ka shumë pak fjalë. Si mund thuhet ka shumë pak fjalë? Ka 48.000 fjalë, ka 7.000 njësi frazlogjike, ka 150.000 kuptime. Më gjeni një njerëz që mund t'i përdorë këto të gjitha. Jo, as gjysmat, as qerekun. Veçarisht do të kërkoja nga mediat, nga publicistika, nga mediat, të japin më shumë pasuri gjusore, sepse ka forcë. Nga njerë gazetarë thonë, nuk kemi ngutë, nuk kemi kohë. Edhe vërtet gazeta kështu është. Gazeta apo televizioni ka ngutë. Bile e justifikoj me këtë që nuk ka rëndësi qarë them, nuk ka rëndësi si e them, ka rëndësi qëfar them, nuk është kështu. Se si e thua, o e forcon, o e komprometon atë që thua. Pse realisht akoma sot e anatemojnë gjuhën letrare shqiptare? Dialekti veriut e pasuron, sikur se e pasuron dhe dialekti jugut, standardin. Standardi nuk është një dialekt, standardi është bidialektor, po e theksoj. Prandaj nuk mund të mohosh standardin duke kërkuar që të ngushtohet në rrethin e një dialekti. Pra, standardi është për komunikimin publik në të gjitha format. Dhe fushat themelore janë pikërisht këto. Administrata, në kuptimin që nga kuvendi deri tek gjendja civile, me gjithë dokumentacionin e vetë, shkolla sidomos, ka shumë rëndësi shkolla, sepse ajo e formon nxënësin, por shkolla në mënyrë harmonike, të njësuar. Realisht, me të gjithë paraqitjen e re që bët ju dhe me sfidat që gjuhën tonë e përballë me këtë lloj realiteti, gjënmi mediate që i takon gjuhës në këtë moment, çfarë mendoni? Të respektohet standardi, të përvetësohet dhe të zbatohet standardi. Nga njëherë ne themi kush na e ka fajin që shkelet standardi. E kemi vetë fajin në radhë parë. Nuk është se na nuk mund t'i vëmë faja anglishtes që është rusnia anglishtes që na bën ne të futet fjalët e huaja. Jemi ne që i pranojmë ato fjalë. Fjalët e huaja, fjala vjen. Pra në radhë parë duhet të ngrihet vetdia kombëtare që duhet ta përvetësojmë mirë standardin dhe ta zbatojmë në ato nivele, mjedise, në ato nivele, në ato institucione e tjera tjera që kërkohet standardi. Atje ku nuk kërkohet nuk është problem e tjera. Pse duhet të themi ne situata u agravua? Çfarë ka të thosh gjendja u rëndua? Është nga pikpamja semantike, kuptimore, është e njëjta gjë. Unë e kuptoj në terminologji, s'ke që bën, në më thënë informatika, elektronika, biznesi, financat, organizimi shtetëror, po themi administrata evropiane, e tjera, do të kesh terma, që do të futen edhe terma ndërkombëtar që do të hyjnë në gjuhën shqipe dhe ne duhet t'i pranojmë. Edhe picës nuk kemi si të themi ndryshe veç se pica, sa ashtu i thonë gjithë botën e tjera. Po fjalë të panevojshme është të huaja, pse duhen futur këtu? E dyta, pse duhen bërë gabime drejtshkrimore në shtyp apo në subtitrat e televizioneve apo kudo qoftë të dokumentacioneve shtetërore e tjera? Të vendosë redaktor, të ketë redaktor gjyqësor si pjesëtar i akademisë tonë të shkencave. Ku e shikoni realisht reformimin e kësaj akademie në ditët tona,
dhe sfidat që ka ajo përball këtij shekulli që është kaq i vrullshëm. Për mua ka tri eksperienca në veprimtarinë akademike. Është një eksperiencë e Akademisë së Shkencave deri vitet 90, bile edhe pak më vonte vitet 2007-2008 kur u shkputën institutet. Kështu, është një eksperiencë pas kësaj tek ne dhe eksperienca botërore. Nga eksperienca botërore ne marrim atë që është e dobishme dhe e përshtatshme për ne. Eksperienca e skaluars e tregoi që bashk akademia bashk me institutet arriti të bënte vepra kapitale, themelore. Bëri disa konferenca ndërkombëtare, bëri kongrese drejtshkrimit, bëri vepra të kodifikuese, rregulla drejtshkrimore, fjalorin drejtshkrimor, u bën disa fjalor, u bë gramatika e gjuhës shqipe, historia e Shqipërisë, e tjera, dhe më thënë vepra kapitale. Në këtë periud, sidomos pas 2008-s, pati një situash ngadalësim të veprimtarisë së akademisë, për arsye se filloi një reformim i akademisë, shkëputja e instituteve, krijimi i qendrës albanologjike, tashti është Akademia e Studimeve të Albanologjike, dhe Akademia e Shkencave. Akademia e Shkencave mbeti si thuash e zhveshur. Edhe veprimtaria e saj ra mjaft, shumë po. Ra shumë. U kthye thjesht në një administratë. Reforma që u bë edhe ajo që është arritur tashti ka këtë anë pozitive që së paku e vë akademinë në një bazament, po themi, në një themel, mirë keq si tjetë, e vë në një themel që po e vendos diku, edhe ajo të filloj të rritet dhe ka filluar të veproj. Duke krijuar në radhë parë gjithë dokumentacionin që nga rregulloret e ligjit për akademinë etj. Edhe deri tek plotësimi i komisioneve, i organizmave që duhet të kryen punën në akademi. Profesor, si është një dita ju e zakonshme? Dita ime e zakonshme, mund të themë, nuk ka ndryshuar shumë nga ditët e më parshme, para se të dilja në pension, vetëm nuk shkoj në zyrë. Do më thënë, jam prapi lidhur me punët e akademisë, jam i lidhur me punët e fakultetit, me Universitetin e Korçës, për shembull, kam mbajtur ligjërata pas universitare. Kur kthehem këtu, kam vendin e punës, punoj, jam duke ripunuar tekstin e leksikologjisë së gjuhës shqipe për fakultetin. Marr pjesë në aktivitetet shkencore këtu në Kosovë, në Maqedoni edhe gjetkë kur është puna, domethënë u theq doktor të shkencave, domethënë është një ditë pune si më parë, por pa zyrën shtetërore. Shtetëror. Dhe një pyetje e fundit. Keni thënë që jo nga shqetësimet tuaja, por një nga aspiratat tuaja është që të bëhet sërish një fjalor i gjuhës shqipe. I përmbajni akoma? Është fjalë për fjalorin e madh të gjuhës shqipe. Fjalorin e madh. Në leksikografi ka një tipologji nga, domethënë, ka fjalor qepi, fjalor të vogël, fjalor të mesëm, fjalor të madh, edhe thesar, tezaurus, që quajnë fjalor tezaurus. Ne kemi arritur drejt fjalorit të mesëm, që është ky fjalori i 1980, fjalori i gjuhës sot me shqipe, i vitit 1980. Por nuk kemi fjalor të madh dhe mund të jemi, po jemi të vetmit vend në Evropë, po edhe në Ballkan që nuk kemi fjalor të madh. Pse duhet një fjalor i madh? Duhet fjalor i madh për të përfshirë gjithë pasurinë leksikore, frazologjike dhe semantike të shqipes që ruhet dhe shërben për çfarë do lloj studimi, hartim fjalorësh, vepra shkrasimtare e tjera. Baza. Pra tregon gjithë thesarin e gjuhës shqipe. Ky fjalor mund të jetë një vullnetshëm 80.000 fjalë, po themi, mund të jetë shumë vullnetshëm 100.000 fjalë, me 120.000 fjalë, ato për masat varen nga të tjera arsye. Nuk është numri i fjalëve të ai që përcakton, numri i fjalëve të është rezultat. Në të vërtetë, si parim është sa do ta pasqyrosh stresin aktive të leksikut dhe sa do të pasqyrosh stresin pasive. Fjalori i madh, fjalori i mesëm pasqyron stresin aktive, po një pjesë të stresës pasive të leksikut shqipes.
Kur se fjalori i madh duhet i pastiroj më gjerë shtresën pasive. Edhe kështu që zgjerohet edhe numri i fjalëve. Ai është kreti domosdoshëm të bëhet. Edhe ka qenë projekt që në vitin 1968 Andropikos Sallari hartoi dhe parimet. Dëshira e fundit është që të mbetem gjallë kur t'iki nga kjo botë. Po kjo nuk mund të, do më thënë, është një ëndër që unë nuk e realizoj dot. Ju falenderit, profesor. Ju falenderit ju. Thank you.